Stronger together, we, Regional Network. Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal në ndërtimin e sekretares së përgjithshme Malinda Bregu inicion krimin e rrjetit rajonal të grave sipërmarrëse në Ballkanin Perëndimor. Kjo iniciativë u lançua në aktivitetin Bëj Biznes si Grua që organizua në Tiranë me pjesëmarrjen e grave të biznesit nga të gjitha vendet e rajonit. Bregu tha se në një kohë të tillë kur lufta në Ukrainë po i përcjell çdo ditë më të forta pasojat e saj, duke shkaktuar trama të forta sociale dhe ekonomike, fuqizimi ekonomik i gruas përmes mbështetjes në sipërmarrjet që ajo ndërmerr për rimëkëmbje dhe zhvillim është bërë tashmë një domosdoshmëri edhe më emergjente. Economic growth after the Second World War. Problemet gjeopolitike dhe ekonomike e bëjnë rajonin ton një nga zonat veçanërisht të ndjeshme ndaj pasojave të mundshme serioze të lidhura me konfliktin që po vazhdon. Kjo është arsyeja pse të gjitha format e thellimit të integrimit ekonomik të rajonit ton tani po bëhen më jetike se kur ndonjëherë. Imagjinoni, po të mos ishte për sipërmarrësit dhe gratë që punojnë ditë e natë nën bombardimin rus për të siguruar të gjitha të mirat që u nevojiten civilëve ukrainas, nata do të ishte akoma edhe më errët. Malinda Bregu tha se krimi i rrjetit të parë rajonal të grave sipërmarrëse në Ballkanin Perëndimor jo vetëm i lidh ato me njëra tjetrën, por informon dhe e mbështet çdo grua që do të nisë një biznes. Së bashku do të punojmë mbi përpjekjet e përbashkëta si sfidat financiare duke përfshirë shpenzimet e larta për bizneset start-up dhe tarifat e pajisjeve dhe mirëmbajtjes, pasuritë si grante cash ose marketingu, të gjitha gjatë rrugës deri tek politikbërja. Më teja shpjegoi arsyet se pse fuqizimi ekonomik i grave është kaq shumë i rëndësishëm për rajonin. That's why we started this journey at RCC. Gratë në Ballkanin Perëndimor përfaqësojnë gjysmën e popullsisë, pra gjysmën e kapitalit njerëzor të rajonit. Duhet të ketë më shumë gra në sipërmarrje nëse duam të kemi një rritje të PBB-s prej 5% në vit. Pas diskutimeve dhe mesazheve që u përcollën nga gratë pjesëmarrëse, u organizua ceremonia e dhënies së 6 çmimeve gratë sipërmarrëse të vitit 2021 të Ballkanit Perëndimor, me të cilat u vlerësuan Blerina Ago nga Shqipëria, Aida Zupčević nga Bosnia Hercegovina, Valentina Taseva nga Maqedonia, Dragana Calia nga Serbia, Pakize Pajezita nga Malizi dhe Artasheu nga Kosova.